Rikthehemi sërish bashkë në studio, si kundër thamë për efektet konkrete. A ka persona të cilët shkruajnë dhe u kërkojnë këtë? Për para se t'ju vi koha, për para se t'ju vi dita java, nuk e di se si mund të shkojnë këta zotrinë. Në kuadrë të kërkesave që ju bëjnë. Unë kam vërë që në institucionet e dënimit, e vuajtjes së dënimit, ka shumë persona të cilët e kanë rigjetur atë rrugën e duhur. Sepse dhe si mas këndvështrimit tim personal, jeta njeriut nuk është një vijet drejt dhe linare, për bët nga të copë dhe rrugat të shumëta, dhe në fund të gjithë copë rrugat gjendet një dhë kryq, edhe në këtu dhë kryq ka disa rrugë të ndryshme. Dhe shpesher besimi ndimon njerëzit për të kuptuar që cilën pjesë të rrugës ata e kanë bërë gabim jetën e vetë. Dhe të përgatiten që nese kur të dalin të jenë të aftë, që të zgjedhin atë rrugën e duhur që të mos kenë më probleme as me ligjin as me shoqërinë. Në tërë këtë kategori personash, Beaudin, juve takoni që nga njerëzit të cilët kanë ngritur dorën për të vrarë, deri tek njerëzit që janë futur në burg se ju është zhitur një cigare kanabis në xhep. Po. Nuk po ju pjesës kush është më rëndësishme nga këto të dyja, po për nga rëndësia dhe për nga madhësia e veprës, kaq jemi të aftë për ta bërë dallimin. Kështu që nga këto njerëz të cilët në gjak nxehtësi apo në gjak ftohtësi me paramendim pa paramendim kanë ngritur dorën dhe kanë marrë një jetë dhe deri tek ata të tjerët kanë përshtypjen që edhe ju nuk jeni njësoj apo jeni njësoj, jo për frikë, absolutisht jo, po për delikatesë dhe për kujdes më shumë ndaj njërit apo ndaj tjetrit. Ai që ka vrarë ka humbur shumë më tepër. Për sa i përket besimit dhe përcjelljes të besimit në zemrat e njerëzve, normalisht, kjo nuk është në dorën e njeriut. Kjo duhet kuptu qartë. Besimi është durat nga Zoti dhe vjen si mirësi dhe durat për se cilin, në cilin i madhi Zot vërën një grim sinceritetin në besim, të cilin e rritë e zmadon dhe që se ne jemi të gjithë të barabartë për para ti, e kemi të gjithë të durat, puna është se kush sjetë për ta marrë dhe kush jo. Ta qojë mendimin dhe në fund, sepse bëhet me qarta e panorama asaj që unë deshat të shpreja. Ka njerës aty të cilët kanë bërë krime monstruoze. Unë aty kam parë persona të cilët rrinë aty tek dera xhamisë në sep fare, gati për të dalë. Më vonë pasaj i kam sqaruar këto punë me veten dhe me tjerët. Dhe ka të tjerë të cilët rrinë mund mes xhamisë, rrinë dhe atje në sep fare që s'ka mundësi nga të dali, dhe rri i qetë. Të dy vinë xhami. Nga këto ka për atyre të cilët mund këtë shuar shumë jetë njerëzish, dhe ka për atyre, si kurse e thati, mund këtë bërë një verbë që normalisht është atakuar me ligjin, përse nuk është e kësaj kategorie, e kësaj shkale, e kësaj rëndësisë, ose e kësaj forse të përbaldis me ligjin. Në zemrët e të dyja palve, rregëtin besimi. Dhe ky besim, i cili rregëtin të zemrët e dyve, nuk është i njëjtë. Si kurse nuk është i njëjtë në zemrët e gjithë atyre që vinë në përgjami asot. Dikush e ka besimin më të madh, dikush e ka më të vogël. Besimi që ndron atë shkallë që ty të shtyn, të vish në xhami, të bësh i mirë, të edukohesh, të sillesh mirë, të përcjellësh mesazhe të bukura, të pastra dhe të qarta të fesë islame, por normalisht dia ndryshon. Sa më e madhe të jetë dia, aq më i madh bëhet dhe besimi më pas. Dhe sa më e madhe të jetë besimi, aq më e madhe bëhet edhe rruga e mirë e ndjekur ose aq më i madh bëhet dhe përkushtimi për secilin, për atyre të cilët afrohen tek Zoti. Pse e hoqë këtë paralele? Sikur se tha dhe i ndëruar i kishës ortodokse, normalisht ata janë njerëz, sikur se ne. Ai kriminali që sot ka vrarë 5 vet ose 2 ose 1 ose X person, mos e quajmë kriminal, thjesht një person që për moment doli jashtë natyrës së pasë njerëzore, fillim fare ka qenë foshnjë, apo jo? U rrit, u edukua në atë formë, e mori atë kulturë në atë formë dhe arriti dhe bëri këtë veprim. Po marrim ato forma të cilat janë si shkak i një rruge të mirëfill të ndjekur që ka çuar deri në këtë vepër të keqe. Se ka dhe raste që janë aksidentale, për shkakun, ka dhe njerëz që bin aksidentalisht. Bur. Po, je me gruan, uzuar me dikënd, i gjuhet me karrike, i re me i lef, ku diun, i futen në etike, ku çfarë mund ndodhi kësaj natyre, po flasim me gjuhën e atyre. Tani vin xhami të dyja palët. Si e shikoj un personalisht flas, jo un, po flas si e shikon Islami raportin që duhet të ketë një besimtar, ose një teolog, ose një mësus feje, ose një vla më i madh, ose një vla më i vogël që ka më tepër dituri me këto dy kategori. Se cilit Kurani i flet me shpirtin që ka. Në shumë ajete kuranore, si kur si përmeni dhe Zonjusha, Zoti Gjeleshanu dikënd e përgëzon duke thënë dhe shkosh në parajs, dhe shkosh në gjennet, jeta pa fund me mirësit e pa fund me s'ka vdekje, s'ka smunje, s'ka pune, s'ka lodje, s'ka frike, s'ka pasigurit, gjithë me radhë. Dhe dikën tjetër e frikson
nëpërmjet kërcënimit me zjarrin e xhenem duke thënë ose me ferrin. Shikoj se po bëra 1 2 3 4 5 6 gjëra, atëherë do dënohesh tek i madhi Zot. Dhe edukata jon dhe mënyra se si ja përcjellin e mesazhit islame të të dënuarve normalisht shkon paralel me individualitetin e tyre të veçantë. Secili ka të specifikën e tij, të kalurën e tij dhe nuk mund të jetë njëjtë me dikën tjetër e cila ka krejtësisht ndryshme. Por mënyra se si i flitet duhet të jetë e tillë që secili për tyre ta marrë mësimin në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të ëmbël, pa e shtronguar atë, sepse ka për atyre të cilët thonë, "Shika kjo punë kështu. Si ka mundsi?" Ka të njerëz të cilët janë skeptik nga ata të cilët janë jashtë. Unë e përmenda pak më parë dhe thash, "Shiko, ngritëm një qendër e cila ka këtë qëllim." Po fillim fare, disha më kanë thënë, "Mu njerëz të afërt, besimtar, çfarë do bësh ti?" Do të marrësh ti me ata që kanë bërë 1 2 3 4 5 6 7 gjëra? Ka bërë djalin e tezës filanit ose ka bërë këtë veprim? E çfarë thash? Tash dëgjoni ju, kush jeni ju dhe kush jam unë? Ju jeni njerëz, un jam njeri dhe ato janë njerëz. Ka gabuar, normalisht që kanë gabuar, ka një ligj. Jemi të gjithë të ekspozuar ballë rrezikut, un ka bëjmë ne nesër. Ka një ligj me cilin janë përballë dhe bëjnë dënimin. Po pastaj Zoti i madhëruar çfarë thot? Secili ka të drejtë të kthehet kur të dojë tek mua. Të pendohet për veprat e këqija që ka bërë dhe dera e pendimit tim është e hapur. Kush jeni ju që e mbyllni këtë derë? Pra kanë folën ndoshta në mënyra të forta më përpara, por normalisht kam insistuar, thjesht kanë ndier një keqardhje, kanë dhënë një gjysmë buzë në gaz, domthonë me mentalitetin ose me mendësinë e tyre paksa të vrukut për sa i përket kohës. Megjithatë nuk më ka ndikuar as pak negativisht që unë ta frenoj veten dhe të mos jetë akoma më përpara në këtë punë. Ata të cilët janë sot brenda burgjeve dhe cilët e kanë akoma më të fortë besimin, cilët janë? Nga përvoja ime flas. Kjo nuk do të thotë sepse kjo është e sigur të thënë e pa kundërshtueshme. Në kampionimin tuaj, po të kësh mendimi im që unë e vërej aty, nga përvoja ime dhe nuk është e pak dhe shumë vjeçare. Ata të cilët lidhen më shumë me Zotin janë ata të cilët kanë marrë dënime të rënda. Zonjusha tha një lafë shumë të bukur shpar që unë nuk kisha mundësi që të ndërhyja, tha, më falni, tha, psikologjia shkon dhe me i farmase, pastaj tërhiqet. Kurse dera Zotit është gjithmonë e hapur dhe ne nuk tërhiqemi kurrë dhe sa të t'i afrojmë tek i marrë. Nuk jam pretimi. Ky është interpretimi yt, unë nuk thash që psikologjia shkon deri në një farmacë. Vjen kaca teknika që vjen deri në një moment, pastaj komentova këtë gjë që për sa i përket duke folur, patjetër që ngatmohem dhe unë se edhe unë kam punuar me ta, të vazhdoj të punoj. Është një moment, për shumë, ku bëhet fjalë për idetë e vetvrasjes, dhe të gjitha portat që ne ngrejmë, motivacionet, mund të përmbysen, personi është dikush që beson në një fe të caktuar, është religjioz i një feje, dhe shpresa ndaj Zotit, dhe syt ndaj Zotit e bën atë që mos të reflektoj për jetën e ti dhe mos të bëj për shumë tentativa suicidale. Po, e parë në kolloj e... Sepse Zotit nuk e pranon këtë, sepse Zotit nuk e pranon këtë. Ka dhe interpretimet të tjera që mund të shpjegojnë Zotërin të... Po, shkurt të lutëm vëllë. Kam një pyetje tjetër, kjo ide ka pakun të gjithave. Për sa i përket atyre teknikave psikologjike që ju përdor normalisht, janë të mirë pritura, janë shkencore, janë krejtësisht të bazuara. Unë kam një pyetje tjetër. Pritura sepse tani edhe në burgje nuk është më prifti siç ka qenë prezant në kohët më përpara, qoftë edhe kjo në vendet e. Kam një pyetje tjetër, dhe kjo është sqaron gjithçka që lidhet me atë dyshim ose paqartësinë tuaj në raport me atë që unë mendova se e konstatova si të vërtetë thënë nga ana juaj. Unë them tani, kur thoni teknikat tona psikologjike, këto janë të bazuara në fe, apo vetëm thjesht një shkencë e cila s'ka lidhje fare me fe? Vetëm thuaj, të du ta di. Të tregon se të menaxhosh anë. Absolutisht, është pyetje shumë e thjeshtë, të du di. Shkenca e psikologjisë, patjetër që merret me ato teknika që i ka mësuar vetë rrjedha e shkencës së psikologjisë. Po. Në teknikat që bën një psikolog, nuk fut as mesazhet e Zotit, nuk flet as për religjionet caktuara që duhet i bëj, po ka të nuk flet as për vetë... përgjegjësinë për vepra, flet për përgjegjësinë për vepra, për këtë botë dhe për botën tjetër. Lidhje për botën tjetër, ja. Për botën e përtetë. Ne nuk ndahemi, jemi shumë afër me njëri tjetrin. Ne kemi probleme tani dhe këtu dhe çdo gjë që ndodh në këtë jetë. Tani dhe këtu, ne themi tani këtu dhe pastaj. Po, kjo është shumë e rëndësishme. Aty pra, prandaj, atëherë, se nuk dua edhe unë të keq kuptohemi. Prandaj, ajo që ju e konsideruat tërheqje, është pikërisht kjo, sepse ne fokusin tonë të veprimtarisë e kemi tani dhe këtu. Pra po, tani dhe këtu. Një kolegja ime apo një kolegu im mund të mos ta shikonte këtë gjë kaq pozitive. Sepse unë kam patur dhe një klientë të timen nga një përdunimi caktuar që
ishte bërë vajzës 14 vjeçare dhe është rrequr për shkak të fesë, sepse ajo i përkiste dëshmitarëve të Jehovait dhe ato nuk e pranonin që shkenca të ndërhynte apo ajo t'i drejtohej një psikologu, sepse ishin ata vetë që e çonin atë në një rrugë të drejtë që ishin stresin, ansin, traumën e saj e të tjera me radhë. Miron, po, më fal, ndaj, deshë të shkoj diçka? Se po shof një lloj antagonizmi midis fesa dhe shkencës aty të vlen për ball, por du të them që nuk ka një ndonjë vit demarkacioni që deri këtu mbaron shkenca dhe mbas shkencës fillon feja. Në mënyrë absolute, jo. Ato shumë gjëra fetare shpjegohen dhe shkencërisht, apo ndryshe, ne da, kemi punuar se kemi nuk ka për detyrë të flasë për jetën e përtejme bletar. Për jetën e përtejme jo, po flasim për jetën e përditshme. Nuk e predikon fen dhe nuk flet për jetën e po flasim për jetën e përditshme se dhe vetë ai punojnë si që punon, për shembull, një punojse psikolog ose punojse sociale në burgje, vet vjen nga një traditë, vjen nga një lloj feje. Ajo mund të thotë të një të dënuari që të gjitha llojet e feve, për shembull, e ndalojnë të vracësh veten dhe ajo tepër të tjerët. Dhe mund t'i thotë që shiko, nëse ai ishte krishter, t'i thotë që në Bibël nuk thuhet të është ndaluar që të vrasësh vetën. Jo, nuk i thot psikologu kështu gjërash. Nuk i thot psikologu kështu gjërash. Absolutisht jo. Fakti që psikologu apo punoi si i edukimit ka dhe një rifetare në rastin konkret nuk ka asnjë gjë të keqe, sepse mund të edhe të shpjegoj ato pjesën e vet të trajtimit, mund të jetë pjesë e trajtimit psikologjik. Në bazë të etikës profesionale që ne kemi në psikologji, më fal që ta ndërpres fjalën se nuk më pëlqen që t'i ndërpres tjerët kur flasin. Në bazë të etikës profesionale në psikologji, ne nuk na lejohet që të predikojmë fen apo të themi ta marrim si alternativë këtë gjë. Po, ne mund të themi diçka të tillë. Për shembull, kam një kliente me cilën unë mund të bëj këshillimin në burg dhe ajo mund të përkasi fes ortodokse dhe e ushtron besimin fen e saj mund ta sjellim si një element besimin e saj fetar, kur ajo flet për këtë gjë. Mund ta sjellim kur e merr ajo iniciativën. Kur e merr ajo iniciativën dhe thotë që shikoj se unë jam i person i cili shkoi shpesh, kam pas shkuar shpesh në kishë ose thrasë dhe atin tim shpirtëror, sepse kështu quhet, ne jemi disa bindë ti e të tjera e të tjera që flet po për fenë e saj, ti e sjell si element që feja normalisht nuk e lejon idetëve të vrasjes, nuk lejon që ti të kesh bërë për shembull krime, si e shikon pendimin tënd, vrarjen e ndërgjegjes në lidhje dhe me këtë. Ti fillon dhe punon me ato element që të sillen në këshillim dhe të sillen në terapi, jo ta predikosh ti. Miron, unë dua të ndalim në një moment shumë të çantë, faktikisht ajo është një temë vetë dhe do ta bëjmë në një moment të dytë, po shpesh herë kur një i burgosur, një i dënuar, vendos të rëfehet, ju mund të dini shumë të tepër se oficeri policisë gjyqësore që ka patur çështje, më shumë se sa prokurori, më shumë se sa gjykatësi që ka dhënë mund të dini të vërtetën. Por nga ana tjetër, ju nuk mund të bëni dot asgjë për të ndryshuar, po themi, për të rishikuar etj., sepse keni parimet e konfidencialitetit dhe ruajtjes së sekretit. Dhe po ju marr konkretisht. Nëse ju keni mësuar që dikush është dënuar më pak në raport me atë që ka bërë, ose është dënuar më shumë në raport me atë që ka bërë, a ndjeni të pafuqishëm që s'mund të ndryshoni dot situatën? E para një herë ne shikojmë problemin shpirtëror. Do me thënë, unë është ajo që thash në fillim. Kemi një problem me burgun e shpirtit, me zërin e ndërgjegjes. Zëri i ndërgjegjes është zëri i Zotit të çdo njeri, edhe tek ai ateisti më i madh. Pavarësisht se ai bën autosugjeston vetë dhe thotë s'ka Zot. Por zëri i ndërgjegjes është ai që na bren ndërgjegjen dhe ka shumë njerëz të cilët s'kan pas as besim te Zoti asgjë, por nga që turturohen nga ky Z, që nuk i las njerë të qetë, shkojnë dhe denoncojnë një krim. Ky zëri ndërgjegje nuk qetësohet, sepse zëri i Zotit është Z jo vetëm i dashurisë, por dhe i drejtësisë. Dhe këtu është problemi, dhe ne këtë shikojmë problemi shpirtëror që ti shkrojmë nga burgu i shpirtit, duke dhënë shpresë, Zoti është dashuri. Për shembull, bashkë me Krishtin, i cili edhe ai kaloi disa ditë burg dhe pati një gjykim të padrejtë, u kryqëzuan dy kusar, po ishin elementet më negativ të shoqërisë dhe në kryq kryqëzoheshin njerëzit më të ulët. Njëri prej tyre u pendua dhe i kërkoi Krishtit shpëtim dhe tha Zoti, sot ti me mua do vish në parajs. Edhe kemi ne një indicje që i bën kisha ortodokse. Hajduti me pendim voli parajs. Kjo është shpresa që ne ju japim atyre që Zoti fal.
Gjëja që ata kanë më shumë nevojë është kjo që ata ndjen të falur. Ku njëri ushqirohet shpirtërisht, pasaj gjërat kalohen, sepse edhe ne që jetojmë një lirit pak më të lirshme, kemi dhe në ato kufizat tona, një burg i madh është kjo, kjo bota jonë. Ajo që farë thatë ju më përpara është, vërtet etri shpirtëror dëgjojnë rëfime, dhe këto rëfime nuk tregohen, me sigur ai të torturohet, të bëhet diçka persistë ndaluara, dhe ati shpirtëror e këshillon birin e tij shpirtëror, pra flasin një marrëdhënie shumë të ngushtë atë bir, që për hir të së vërtetës psikologu sadoj dobishëm është nuk arrin dot deri aty sepse nuk hyn kaq thellë. Për shkak edhe të kufizave që i vendos vetë shkenca. Psikologu ynë shumë thellë, është unë mendoj që është një skemë ndore e ngritur nga teologjia. Do ai nuk ju tregon ju aq thellë për veten e vet, domethënë mban sekretet e tija, domethënë. Do është dhe kjo. Psikologu dhe punonjësi social janë persona të cilët janë specialistë që shëndrojnë gjatë gjithë kohës në burgje dhe janë ato që japin ndihmën imediate te këta njerëz. Por për ditë një ndërgjegje, ta mbaroj edhe këtë këtë, nëse ju një ndërgjegje thoni vetë ndërgjegje, zëri ndërgjegje si përket të drejtës së Zotit, ne mund themi që vetë ndërgjegjësimi janë mendimet. Më thënë, ju keni një emër tjetër dhe niseni për mirë dhe për pozitivitet, për të quar një riun drejt shpresës për jetën dhe të vazhdoj dhe të rrugtoj ditët e jetës së ti dhe të asaj që ka kalon jashtë mureve të burgut. Gjithashtu dhe ne, por kemi, unë e mendoj në këtë, më thënë, shpesherë, me shaka mund t'i kemë thënë dhe vetës që unë mund t'jem një priftëre shkencore, që do të thotë nga psikologjia. Por në fakt, është më kollaj t'i pranohet këtyre zotrinve dhe bashkëpunëtorëve të tyre të tjerë që po unë e vrava, sa një psikologu. Koncepta mund ta vetë psikologjia do thot me psiqin, me shpirtin. Jo, më thashë nuk ndodhë, thashë është më e lehtë të pranohet në emër të. Nuk është më e lehtë, sepse psikolog ka në çdo institucion të mundshëm, qoftë edhe në Shqipëri që psikologjia ka hyrë si shkencë shumë më vonë. Ndërsa prift në çdo apo hoxh apo çdo person tjetër që përcjell mesazhet e Zotit nuk ka në çdo institucion. Njeriu shkon edhe merr nga edukata dhe nga kultura familjare. Kjo është çështje tjetër. Për shembull shkolla është shkolla jonë është laike për shembull. Dhe nëse psikologu shkon ushtron profesionin e tij në shkollë, por marr vetëm një shembull, një prift dhe një hoxh nuk mund të shkojë sepse sistemi arsimor i ynë është laik. Ja mora një shembull. Kjo është arsyeja pse s'mund të ushtrojë funksionin. Fëmijët kanë më shumë besim për të thënë të vërtetën te psikologu sesa te prifti. Po, është çështje ligjit të kushtetutës, është pak më pas se sa ka kundërshtare në këtë prizëm, por është paradigjim ligjit të kushtetutës që normalisht kjo është parsorja. Por vjen nga brenda. Dhe zotëria këta është duke thënë. Po, shumë e qartë. Mund ta vazhdoj domethënë. Nuk po kundërshtohet tani kisha me psikologjinë ose islami me psikologjinë. Çojnë ujin në të njëjtin vend, por se janë disa gjëra që janë kresi specifike dhe nuk mund të hiqen dhe paralele. Zonjësha hoqi një paralele tani që ne nga ana fetare, domethënë ne nuk mund të arritim. Jo, unë lejova që të bëheshin paralelizma të tilla, ndaj thashë. Po ja hoqi paralele zotërisë. Megjithatë nuk e mbarova mendimin. Ta mbarojmë. Ta mbarojmë zotërinë mendimin. Po, po, jemi në limitet e kohës. Në limitet e kohës. Ky është problemi, domethënë, dhe ati shpirtëror e udhëq këtë person, i cili nëse ai ka diçka të pa thënë, e udhëq që ai të bëjë një rrëfim edhe me shtetin. Kisha nuk mund të jetë një mbulesë e akteve të pa drejta ose kundër ligjit. Përkundërse, kisha i mëson një tjetër të sinqertë dhe nëse ai ka bërë një vepër penale, ai duhet marrë kurajo si përpara Zotit, edhe përpara ligjit, ta pranojë këtë vepër penale, sepse patjetër që çdo vepër penale, çdo gabim ka dhe një qortim. Dhe Perëndia është i drejtë, por i drejtë me dashuri. Prandaj nuk ka spekulim këtu dhe neve i shërbejmë si personit, por edhe vetë shtetit, që të krijojmë një klim sa më të sinqert, për këtë kemi shumë nevoj, por japim dhe ilaçet kurative. Do me thënë, ne nuk e konstatojmë plagën, që kjo është një plagë, por i jep edhe ilaçet. Këtë nuk i jep thjesht personit, as institucionit, Zotin në përmjet institucionit. Prandaj është nevoja që ai jo vetëm të paraqitet për para prokurorit ose psikologut, po do dhe atin shpirtëror. Pse? Sepse do ilaçin. Dhe ky ilaç bën çuditëra. Që ka njerëz të cilët kanë rrëfyer dhe gjëra që si kishin thënë përpara prokurorit, mbasi kanë bërë një konsult me atin shpirtëror, kanë pranuar një dënim akoma dhe më të rëndë, por me ndërgjegje të qetë. Dhe ka thënë, unë këtu do ta vuaj këtë që bëra. Dhe është ajo që neve gjithmonë këmbgulim, që tha edhe zonjusha për psikologja. Psikologja, po,
që tha për problemet e aktit më ekstrem, vetvrasja. Vetvrasja nga ana kishtare është një gabim shumë i madh dhe për ne brenda institucionit kishtar, ky person nuk mund pranohet më nga Zoti sepse i bën një refuzim të plot dashurisë Perëndisë. Dhe fundit mund të them që i themi këtyre njerëzve. Falenderoni Perëndin që jeni në këto rrethana. Pa, kjo duket pak e çuditshme, sepse vet Zoti ka lejuar që juve të vini këto rrethana që mos kaloni në vështirësi akoma më të mëdha. Dhe e përfundoj me atë. Shën Pavli thot, i cili ka kaluar shumë kohë ai në Bërburgje. Çdo gjë bashkëpunon për të mirë për ata që duan Perëndin. Një njeri i cili e do Zotin, edhe në kushte kaq ekstreme dhe të vështira, nëse ditë ta kërkoj Zotin, ditë i hapet Zotit, dita pranoj Zotin si shpëtimtar, ai atje do ketë një përvojë dhe ndoshta do mësoj një universitet që nuk do mësoj në rrethana tjera, universitetin e jetës. Medar, sepse unë doja ta mbyll bashkë, po me një premtim që duhet më bëni ju, të gjithë. Se unë kështu e kam zakon që i kërkoj gjërat e transmetim që opo, jo, ta ndajmë këtu. Po, premtimi im është një fjalë shumë e shkurtër. Se ose kam për kërkesën akoma. Po. Mm-hmm. Për hir të punës time, unë përpiqem që për ato delet që janë ke vatha e ime, si që thoshe, Biblia, ose mund të gjithë përëndryshëm në Kuran, unë përpiqem të bashkoj shkencën me fen, që ai i dënuari të dali njëri sa më i mirë nga burgu. Unë në fakt, ne në fakt këtu kemi marrëdhënie shumë të mirë me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve dhe kemi patur gjithmonë për hir të së vërtetës. Tani unë kam një kërkesë. Ky program që nisi këtu, a mund të shkoj një ditë duke ruajtur të gjitha parimet e konfidencialitetit, të ruajtjes së imazhit të personave që janë atje në një burg me përfaqësuesit të besimeve fetare? Do na jepni leje? Në bazë të ligjit vetëm transmetim emisioneve live nuk jo live. Nuk lejohet. Kur vi atje, i nështrohet procesit të montazhit dhe pastaj transmetohet. Po, duke respektuar gjithë procedurat ligjore dhe rregullat e sigurisë në burg, duke marrë dhe miratimin paraprak të personave të dënuar, unë besoj që ka shumë të dënuar që duan të dalin dhe para kamerës për të shprehur dhe ato opinionet e veta, për dhe mendimet e veta, në lidhje dhe me mënyrën e qëndrimit dhe riedukimin që mund të bëhet nëpërmjet sektorit ligjor, apo dhe rigjetën e besimit ke Zotit që bëhet nëpërmjet institucione fetare. Me auditi do na bashkosh? Unë them diçka që marr shkas edhe nga fjalën e nderuarit tani, për sa i përket shkencës dhe fesë. Nuk mund t'i kuptosh ato pa njëra tjetrën në koncept. Nuk diskutoj. Do shkojmë në burg apo jo? Në mënyrë absolute po, unë shkoj gjithmonë. Në momentin që do ma japin ne. Jam i predispozuar që të jem gjithmonë i pranishëm me ato mundësitë mia që të jem bashkë me ju për ndërtuar diçka të mirë të bukur, që t'i bëjmë të gjithë të kuptojnë se ata të cilët gjenden pas hekurës sot janë të dashurit e zemrëve tona, janë familjarët e komshive tan, mund janë dhe familjarët tan, kush e di çfarë lidhje mund të kemi, të cilët për njërin ose për tjetrin arsye gjenden pas atyre hekurë, por se mundësia e atyre për t'u kthyer dhe për t'u bërë qenje të vërteta njerëzore, larg mëkatet dhe dhunës dhe padrejtësive, çfarë do lë emër natyrës që mund të jetë ajo, është e pafundme. Dhe njëkohësisht për sa i përket fesë tonë, fesë islame, ne jemi gjithmonë të tillë që japim nxitjen më të mirë të gjitha atyre veprave të që i shërben besimit Zotit dhe respektimit ligjit. Dhe gjithmonë kemi dhënë një kontribut maksimal brenda gjithë institucioneve, ku të dënuarit heqin dënimin e tyre dhe janë të privuar nga liria, midis dy grupeve më të mëdha që ekzistojnë, kush masa e dënuarve dhe pjesa tjetër që është administrata policore ose civile, që të dyja palët të kuptojnë që njëra nuk është e dhunuar për mbi dhunimin, që do thotë pavarësisht është brenda burgu do thotë tani si ka humbur gjitha drejtat, njëkohësisht dhe palët tjetër nuk duhet ta shikoj veten si zot kundrejt atyre. Dhe ajo që unë vëre dhe përfitoj nga rasti ta shpreh këtu sot. Shkurt, lutem se është një qendrim jashtëzakonisht korrekt i të gjithë administratës policore dhe civile brenda burgut. Flas për veten time. Një respekt absolut dhe të veçantë për ne, për të gjithë. Normalisht ato zotëria mund ta pohojë këtë punë në mënyrë kategorike dhe kemi marrëdhënie jashtëzakonisht të mira të çmuara dhe koordinojmë ndonjëherë edukimin ton shpirtëror me edukimin psiqik që mund të bëjë dhe edhe psikologjia në mënyrë të tillë që të kuptojë të gjithë se ecim paralel të gjitha gjërat në shërbim të këtij komuniteti që të mos harrojmë se nuk është i vogël në Shqipëri, por normalisht ka një numër të saktuar dhe e keqja atyre mund të shkojë edhe më larg sepse vuan dhe familje më tepër dhe e mira atyre kur e merrin telefon nën thotë nën mos u mërzit sepse un tani thotë jam bërë besimtar, mund të thot katolik, mund të thot ortodoks ose besimtar musliman, mos i hall më për mua, sepse un kam gjetur paqe me veten, kam gjetur paqe me Zotin, kam gjetur paqe me Do të dëgjojmë atje, nuk na duken kaq po themi të ndjera në momentin që dëgjojmë nga ju. Të shkojmë të dëgjojmë atje pasi të marrim edhe konfirmimin. Angela, të na bashkohesh? Patjetër që po, nuk është hera e parë që un bashkohem për një aktivitet që i përket
kushteve të të burgosur. Po, po e kam me dokument këto tashin. E rëndësishme është, me qënë se nisëm dhe në edhen të pjesën e paralelizmit, pa tjetër që edhe unë vinë nga një besim fetare dhe nga një edukate dhe nga kultura e të tjera me radhë, por njerëzit kanë zgjedhjen e lirë për të shkuar tek psikologu apo për të shkuar tek ati i tyre shpirtëror. E rëndësishme është që ato të kenë një gjendje të mirë të shëndetit mendor dhe të kenë paqe me veten e tyre në veprat që bëjnë dhe në përditshmërinë që zgjedhin për të patur kontakt me të tjerët edhe në botën përreth. Miro, do na bashkohesh? Do jetë kënaqësi. Unë falenderoj të katërve që keni qenë këtu. Shikoj se u qenë se filloi shkruaj letra. Faleminderit për ftesën. Shkruaj letra, bëj kërkesa edhe besoj se jemi në institucionet më korrekte në absolutisht po. As nuk e vë ndyshim këtë. Ju falenderoj. Ka pak publicitet dhe do të flasim në vigjilet e ditës së Europës, shumë shkurt një ndërprerje sapo të përcjellim një palmiqe të presim një palë të tjerë dhe kthehemi në bisedë.